Me ardhjen e 25.000 vaksinave Sputnik, ne arrim në totalin e vaksinave të mbritura mbi 936.000 vaksina, pra kanë mbritur nga të gjitha kontratat tashmë të lidhura nga qeveria shqiptare. 823.000 vaksina janë administruar në total, pra për sa i përket grupeve të popullatës, por gjithashtu edhe grupeve të riskuara në bazë të planit ton të kombinuar të vaksinimit. Tashmë jemi gati për të ulur fashën e vaksinimit, duke e filluar pra nga plus 59 vjeç, plus 58, plus 57, ndaj ftojmë të gjithë qytetarët që të aplikojnë pra në portalin e Albania për të bërë pjesë pra e vijimit të kalendarit të vaksinimit për të vaksinuar, gjithashtu për të kontaktuar drejt për drejt me mjekun e familjes dhe për të marrë datën e vaksinimit. Ne do të vijojmë me të gjithë planin kombëtar të vaksinimit, ashtu sikur se kemi thënë objektivi ynë është për të mbërritur në 1 milion vaksinime në muajin qershor, më tej për të vijuar me kalendarin e vaksinimeve dhe me kontratat të reja të cilat do të vijojmë pra që të lidhim me kompani për të siguruar që deri në pranverën e vitit ardhshëm pra ne të kemi vaksinuar të gjithë popullatën ashtu sikur tashmë e kemi projektuar në planin ton të vaksinimit.